Në hotelin Mediteran në Ulqinu në nënshkrua shkrua marveshja mes dy partive shqiptare, Partiz Demokratike dhe Unioni Demokratik të Shqiptarve për zjedjet e ardhshme parlamentare. Në konferencen për media, dy liderët e partive Fatmir Gjeka dhe Mehmet Zenka premtuan që do të luftojnë për të drejtat e shqiptarve në malë të zi dhe u treguan të hapur edhe për parti tjera shqiptare që ti bashkan gjiten koalicionit. Me këtë vendim u pajtuan para prakisht këshila qëndorë të partijës demokratike dhe njojnë demokratikë shqiptarve. Jemi të bindur se puna jonë e drejta nishme dhe ajo që do të ndërmarim njësër bashkërisht është garanci e suksesit tonë në këtë zjedhje. Pa tjetër që dyre tonë janë të hapra për të gjithë partijët komptare shqiptare dhe individet të cilë të shirojnë të bashkanëzitën në koalicionit tonë. Ne jemi të bindur se do të në bashkohen, se se të këne kush do të vlerësohet dhe respektohet maksimalisht. Për ndaj rastin të iftojmë të jenë pjesë e këti i koalicioni, konsiderojmë se e shojmë qartë problemet që prekin komunitetin tonë komtarë dhe që gjithë qytetarët. Dhe për këto sfida kemi zhidhje. Nevojët e shqiptarëve në Maltezi janë shumë të mlaja, kërkeset e shqiptarëve dhe aspiratet e shqiptarëve në Maltezi janë të mlaja, nërsa koha ka të shmu që me ndësit cilat i kemi për arsys subjektiva po objektive nërmet vedit, E ka dëshmu koha që i ka rezultu për me negativitetet shumë fishtë për shqiptarët në Maltëzi. Urojmë që në elektoratën shqiptarë, në popullën shqiptarë, këjë koalicion të mërë pritet. Iftojmë edhe tjerë, po që cilë në nështëta do të bajnë edhe koalicionet tjera, që këtë zjedhë të i kalojmë, spaku me zvetit, apo këndrejt njënit tjetrit, pa grëmje, pa ofenime, një atmosferë si që i ka hije shqiptarve, me tolerancë të mirë fildë dhe me i zemër e qëllimit pasra, sepse në fundë fundi gjithi kemi programet e njajta. Zgjedhjet parlamentare në Maltezi do të mbahen me 30 gusht.